Zëvendës kryeministri për çështjet ekonomike Fatmir Bytyqi ka bërë të ditur se nëse është e nevojshme do të ngrinë çmimet e produkteve të caktuara, si dhe se do të krijojnë masa për të ndihmuar kategoritë më të rrezikuara të qytetarëve edhe pas muajit mars të vitit të ardhshëm, kur masat ekzistuese skadojnë. Se to ova go pravime. Edhe pse jam për një ekonomi tregu plotësisht të liberalizuar, nëse është nevojshme do të ngrim çmimet, sepse qytetarët meritojnë të sillemi me etikë në këto momente, në solidaritet me trajtimin e përbashkët të krizës. Bytyqi njoftoi edhe për pagesën e këtij viti të ndihmës shtetërore për investime ndaj kompanive. Ai shpjegoi se vetëm këtë vit janë mbështetur 645 kompani me planin e rritjes ekonomike. Nga viti 2017 deri në këtë vit 2022, kemi nënshkruar 630 kontrata, prej të cilave 526 janë aktualisht aktive, ndërsa 84 janë kontrata të përfunduara për bazat ndryshme. Pra, prej tyre 69 kontrata, përgatësisht kompanit kanë përfunduar ciklet e investimit, ndërsa 15 kompani kanë kërkuar përfundime misore të kontratave të nënshkruara. Në vitin 2022 janë nënshkruar 277 kontrata të reja, deri tani numri më i madh që nga miratimi i ligjit. Zëvendës kryeministri Bytyqi tha se këtë vit kanë realizuar një pagesë rekord prej 23 milion eurove, si dhe një numër rekord të kompanive të mbështetura. Numri i kompanive si dhe buxheti i mbështetjes po rritet nga viti në vit, që nga viti 2017, kur filloi ky program, deklaroi Bytyqi.